Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha mori pjesë në Kongresin e Partive Popullore Evropiane që u zhvillua në Valencia në Spanjë. Gjatë fjalës së tij, Berisha e quajti kryeministrin Edi Rama narkodiktator, ndërsa foli për mbylljen e TikTok, arrestimin e opozitarëve, çështjen Beleri dhe atë McGonigal. Shqipëria sot është shteti i parë dhe i vetëm narkoshtet në Europë, ku gjithë pushtetet janë në dorën e një njeriu të vetëm. Kryeministri, i cili shfaqet në samite ndërkombëtare me atlete të bardha dhe kryen plaçkitje, sillet në vend si një diktator i mirëfilltë, si Saedi i Tunizisë. Në vit elektoral, ai zgjodhi të arrestojë tre liderë të partive kryesore të opozitës, vetëm sepse ishin kundërshtarë politikë dhe pa asnjë, asnjë, asnjë provë kriminale. Zonja dhe zotërinj, përveç kësaj, diktatori tiranik, narkodiktatori, ka korruptuar shefin e kundërzbulimit të FBI-së, Charles McGonigal, që të punonte kundër opozitës shqiptare. I dha atij 225.000 dollarë, por ju siguroj që nuk ishte i vetmi që u ble kundër opozitës. Dokumente, mijëra dokumente nga vende partnere, provojnë sot se shteti dhe krimi janë një sipërmarrje e përbashkët në vendin tim. Më 11 maj do të mbahen zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Në këto zgjedhje, përveç të gjithë atyre që përmenda më sipër, ai ka bllokuar debate televizive, ka shpërndar 100 euro si dhuratë për vota për 800.000 pensionistë dhe ka dhënë 100 licenca për kultivim kanabisi me moton "Kanabis për vota". Ai e ka kthyer narkoshtetin e tij në një makineri zgjedhore. Në Kongresin e Partive Popullore Evropiane, Berisha zhvilloi takime bilaterale me udhëheqës të ndryshëm. Ai bisedoi me zëvendës presidentin e PPE-s, Muresan, ku u diskutua rëndësia e zgjedhjeve të ardhshme në Shqipëri dhe në Rumani si elemente kyçe për konsolidimin e demokracisë në të dy vendet. Kryetari i Partisë Demokratike Berisha është takuar edhe me kryeministrin grek Mitsotakis, një moment ku dallohet qartë atmosfera e ngrohtë dhe respekti i ndërsjellë. Një tjetër takim është zhvilluar edhe me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, Mickoski.